Ka shumë vendet e lira të punës dhe që nga janari këti viti, vendet e lira po shtohen çdo ditë, por kërkesat reale për punë nga punë kërkuesit janë në rënje. Një fakt i tillë bëhet i ditur nga drejtori i zyrës së punës në Shkodër, Dod Mehmetaj, gjatë një interviste për televizionin Rozafa. Vendet e lira të punës janë non-stop, që nga janari këti vitit dhe vazhdojnë të rritën. Qoftë në rrobaqepsit, qoftë në këpustarit, por edhe të përpunimi peshkut në vallën e Denjës, e disa normale tjera që i përkasin fasonit, dhe janë të mirëpritur të gjithë ato gra e vajza që ka Shkodra dhe jo Shkodra, si qytet, por edhe rrethinat. Kesat reale për punë, në zyrën e punës, reale, që janë të gatshëm, që vërtet kërkojnë, shkojnë punë, që kërkojnë një punë, janë në rënje, sepse shkalla e punësimit, punë kërkuese, pa punë që kanë kërkuar punë, është mjaft e lartë. Ndërkohë, Mehmetaj shton se punë kërkuesve janë plotësuar kushtet, por ato kanë shprehur kundërshtime për shkaq që nga më të ndryshme. Nuk besoj sot të kemi shumë, nuk them për pak se mundet, është staf i vogël mund të ketë me dikush, të ketë punë kërkuese që kanë kërkuar realisht një punë, para se shka mosha, që të mos jenë plotësu kërkesat. Për kundrazi, kemi ndoshta edhe për ato punë kërkuese që janë në skema, shpeshherë kundërshtime për shkak të trajtimit të fëmijëve, s'kam ku t'i çoj, ku t'i lau, ku t'i lëshoj për shkak të transportit, sepse mund të jetë dikush nga, po them nga Bushati që duhet punojnë, po një ndërmarrje nuk shkon të marrë një person vetëm, kuptohet, ose dy ose tre. Sipas Mehmetaj, për zyrën e punës një shqetësim serioz është mos plotësimi nevojës për personel që kanë bizneset në Shkodër, e megjithatë Shkodra mbetet një nga qytetet me numër më të lartë papunësie.